Și cu se të ndërruar të decizionin si ri blukë, të prend me e kom një aktivit si jashtë zakonisht të madhë, ish kryetarin e fondit humanitar të Kosovës Lindore, zotrin Gjelal Mehmeti. Qëka në thoni për shef? Ju një kohë gjindin e atje veproni dhe punoni. Për në për shef, kena një gjendje shumë të rëndë, kena një gjendje shumë të masët fështirë, dhe ne kjo është dhe arsye që unë personalisht kam infut me një subjekt politik, partijin për veprim demokratik, tash jena në kodë zjedheve, me 24 prillin zjedhet ku të të përcaktuat qeverisja jashme në komunë, dhe gjendja aktuale nuk është duke bërë, kërë kemë parasysh se kemë institucione të mangut, perspektiv nuk ka të mjaftushme, edhe pse nuk e kena një situatë të cilën e kena pasën gjatë periudove të transirëve të luftës këtë, edhe pse e situatë nuk gjindit, po prapë nuk kemë në situatë të lakmushme, ku unë e mendoj se kena mundësi me ndikuen për me bani në ndryshim. Unë do të thotë, qështë dhe një dhe vetë, kam hinë, jam nën kryetari DEG-s PVD-s në Preshev, dhe për momentin jam kandidati vetëm për kryetarë të komunës në kuadër të partijës për veprim demokratik, ku ne shpresojmë se me 24 prill kemi me fitu zgjedhjet dhe kemi me menaxhu komunën ashtu qështë e meriton, dhe besoj se në Preshev ka me tjene një armë kritë ndryshe, një armë me perspektiv për generatët e reja. Ashtë për të çuditur se ashtë një kthes pa e gjema dhe, shumë rininja në të këthyrë, jam të e përkrajton, une si personalitet nuk jam i rinë në Preshev, e dini se unë 17 vite radhas me fondin humanitar i kena dalë ndimat i në vendin kuat më të fështira në format ndryshme, dhe tashti e ka një besim taj mase dhe po shifët, dhe une i tham prej tashit se atë besim të tine nuk të talo më shgënjim, do të bashkërisht do t'i bojmë ndryshimet, do t'i fitojmë zjedhet dhe do t'dim me në menagju komunën tonë ashtu qyshe meriton. Dhe kjo është arsyja pëse une jam kyshën politik, une këm pa një situatë kritë ndryshën Preshev, në Preshev gjendjen cilën jemi, nuk mund të ndryshojmë vetëm me fonde, nuk mund të ndryshojmë me organizime vetjake apo shëqërore, pa pas ndryshime politike. Kam rri diri në atë mas, sa që urgjëntisht duhet në ndryshoj e tërë administratën Preshev, pa dhe më bëja nësë ashtë një të situatë, që që këta mund të bojmë bashkareshtë. Po kjo duhet bëjmë me zhvillimin ekonomisë, me perspektivë, këthimin perspektivës, trinisë adje ku do të hapën vendet punës dhe do të kënë një armëri në Preshev. Dhe kjo ka me ndodhë definitivisht dhe unë qishë prej tashit i thamurime fitoren PVD-s dhe në ndryshimin e administratës re. Ne ju përcelim këtu nga Zvicra dhe jemi të bindën dhe keni përkrahin e plot. Më mërmendje se pas disa mujve do të akomin Preshev, do të marrë prapë një intervjist mirë, po pak më ndryshe si kryetari komunës. Unë ju falim të rëjë që tash, ju si TV Syri Blu e vetë me televizor në diaspor, kini dhonë kontributin e juve në gjitha mundësi që i kini pasën dhe ju mërë presë në komunën, në komunë do të thotë në mandatën arshëm që do të akajmonë.